Hyjet që ndodhen në zonat malore të largëta të bashkisë së Maliqit vazhdojnë të dëmtohen, ndërkohë edhe kullotat nuk menaxhohen në masën 100% nga ana e kësaj bashkie. Kjo për shkak të terrenit të thyer dhe vështirësisë që paraqesin këto zona për t'i kontrolluar. Ka probleme që nga dëmtimi i pyjeve në një pjesë të konsiderueshme të zonave tona, siç mund të jenë zonat malore, apo një menaxhim 100% të kullotave për efekt të sigurimit të ardhurave për bashkinë e Maliqit. Por ne punojmë çdo ditë në bashkëpunim dhe me institucionet e tjera për të minimizuar edhe këto dëme që ndodhin në të gjithë periferinë pothuajse të largët të bashkisë. Për të zgjidhur këto problematika, Bashkia e Maliqit ka aplikuar dhe fituar një projekt që do të financohet nga Banka Botërore me fokus zhvillimin e planit integruar të menaxhimit të pyjeve dhe kullotave, që synon përgatitjen e një dokumenti strategjik për pyjet dhe kullotat, i cili do të përdoret në punën e përditshme të kësaj bashkie, duke nxjerrë edhe të ardhura. Jam i kënaqur që jemi përfitues të këtij projekti. Vendi Banka Botërore do të financojë menaxhimin e të gjithë territorit të bashkisë Maliq për efekt të pyjeve të kullotave, e në fund fundit ne do të kemi një dokument strategjik po e quaj në këtë linjë për ta përdorur për të gjithë punën tonë të përditshme për pyjet, për kullotat, edhe për të siguruar edhe të ardhurat nga ky plan. Pyjet janë prona e bashkisë, kanë kaluar me vendim qeverie dhe ne ndaj jemi në një plan menaxhimi, kemi patur një projekt më parë të po të Bankës Botërore ku kemi bërë inventarizimin e të gjithë pronave, është hedhur në një sistem digital çdo pasuri që ka Bashkia e Maliqit, ndoshta jemi nga më të parët për këtë punë. E ndaj dhe Banka Botërore vazhdon me një projekt të dytë për efekt të menaxhimit të gjithë pyjeve dhe kullotave të gjithë zonës sonë. Zhvillimi i këtij projekti do të jetë një ndihmë e madhe për Bashkinë e Maliqit për të kryer menaxhimin më të mirë të pyjeve dhe kullotave.